Good girl, good girl. Paska Marunen,
Ja, ja. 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 Ja, ja.
Tha, e sot, tha, bom, tha. A i vjetë e pasove. Tha, 300 lira. Qyrë për bom, tha, 300. Tha, shumë, tha, se kishtë dhe dilën, tha. Që po që një gjëzime atërë, shpati. Në Ali, dhe të hajë, dhe të një kaset më mamush me Ali në Sopali. Sopali. Për kasetë, që kasetët më dhe. Karota. Ku ka të kanalës? Se e të ku kanë dhe. Pa që të një atë që në morë, për. Të dhe se që në brata e orë dhe të të. Të telefonë se fikse të s'ka posë. I se tali i dalin, ma dhe ojtë, që se kemë me shku mja onë të kohë njoni. Prishtina, anë i mirë. So, dhe të pasin morë, ka, mirë, kjo pa me në alili që ka se të vopër. Anë i mirë shku më, ka. Kër shku? Ha, dhe mja një bre, kërë ka prungë, dhe të fori. Ha, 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 ha. Shirejtë atë kene masë. Dhe me shku shukit morë, anë i mirë. Dalin. Dhe ta që më në kërën përën dhe të patë një që drejt që e mund shtë atëllë sa pasë. Nga dhe ka dole. Pa shë zotën bebajke, në pesë e këna njështë mas dite të e katër sa pasë. Po, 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 dhe bashkë më shkërë. Dhe ma punë dhe bajë. Sila më së shkërë. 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 Gjësore dhe më sila. Zbara ma të ka vetë gjele e roa. Gjele o gjele. Gjele. Ja, ma ta që më shkërë. Pa kërë qëhë dhe misë një. Atë. Atë të kërë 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 të